Po I kanë morë, kanë gjetë, I kanë morë. E, a që e të ona, që I kanë bo patare, I kanë bon, e halla e ka morë në qiken, pesh u me këshirë gjallin, a mund për gjallin, a sun për gjallin. Ko ka shku gjallin, shkon për mi kretë. Dhe dy dorët, ja kishin shti dorët, në barë, në vend lurkës. Haljaj gjallin. Haljaj gjallin, në qiken e vetë, qika bile, bëjë e madhe qika. E, të vanata I kanë gjujtë. I kanë gjujtë, kanë një këta. Kanë një, mos kanë ditë, s'ka me bonë. E, qështë të këtë.